Ronaldo Sharka zbulon partnerin e Egla Cenos, ja cili është ai. I ftuar në Wake Up ka qenë moderatori Ronaldo Sharka teksa ka folur për formatin më të ndjekur në Shqipëri Big Brother VIP Albania 3. Gjithashtu ka komentuar dhe lojën e banorëve të shtëpisë. Ai shprehet se Egla që pas rikthimit nga shtëpia e torturës së bardh nuk është asgjë kundi. Madje Ronaldo ka thënë se disa herë aktoren e ka parë arrogante dhe ndaj publikut i cili e ktheu sërish në shtëpi. Ai ka zbuluar gjithashtu pak detaje për partnerin e Eglës ku ke fundit e ka shprehur dhe vetë në shtëpi teksa ka thënë: "Kam burr. Unë e njoh ka një partner që merret me muzikë dhe artist. Zdua t'ja bëjmë në publik, është i lezetshëm, nice ishte," ka shprehur Ronaldo, duke mos dhënë më tepër detaje.